Një tjetër koncert është mbajtur këtë të premte në salën Gjon Kapidani në shkollën e muzikës Prenk Jakova në Shkodër. 20 nxënës të klasave fillore performuan pjesë të ndryshme nga të gjitha llojet e instrumentave, duke filluar nga piano, harqet e mëgjer. Drejtori i kësaj shkolle Anton Kaftalli shprehet se këto koncerte bëhen enkas për ushtrimin sa më të mirë e profesional të këtyre nxënësve, mësimin me skenën dhe konkurrencën. Atëherë sot ne performojmë një koncert që me çarshifet do zgjasin i fije, sepse janë nxënësit më të mirë të gjithë sektorëve, të cilët janë ballafaquar me provimin e parë të vitit, Saxhët, të quajtura, dhe janë 43 nxënës duke filluar nga klasa 2 fillore deri në vitin e fundit në maturës. Mendoj që ja vlen për të bërë thjeshta për të stimuluar këta fëmijë që kanë studiuar gjatë tyne muajve, po edhe për të ballafaquar edhe me nxënësit tjerë, e ndoshta kjo do të ndikojnë pozitivisht në rritjen e konkurrencës, që në fund vitit kena rezultate edhe më të mira, edhe nxënës më shumë me rezultate shkëlqyeshme. Koncertet në shkollën e muzikës Prenk Jakova janë kthyer tashmë në një traditë të vazhdueshme për këtë institucion arsimor, të parashikuara edhe në programin vjetor të saj. Talentet e kësaj shkolle vazhdojnë të shkëlqejnë edhe në konkurse dhe aktivitete që organizohen brenda dhe jashtë qytetit të Shkodrës.